Ministre e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu në një mesazh drejtuar qytetarëve u ka bërë thirrje që të përshtaten me situatën e krijuar nga COVID-19, duke respektuar rregullat që mbrojnë nga infeksioni. Deri kur kjo pandemi të jetë në poshtë, kërkohet të heqim dorë nga grumbullimet dhe nga festat që shumë herë dhe e kemi këtë të evidentuar janë kthyer në vatra kryesore të përhapjes infeksionit. Normaliteti I ri kërkon ta shohim distancimin fizik Jo si një mënyrë për të larguar nga të dashur, por si një mjet për të treguar edhe më fort dashurinë, duke I mbrojtur. Normaliteti I ri kërkon të përdorim maskën, kudo, në çdo ambient të mbyllur, tashmë vendosur me ligj, dhe kudo ku distancimi është I pamundur. Kërkon të zbatojmë rregullat e higjienës, kudo në çdo çast, kudo ku ne të mundemi. Normaliteti I ri kërkon nga ne fare pak, shumë pak, të gjithë bashkë. Duke respektuar rregullat e thjeshta, por jetë shpëtuese mund t'ja dalim. Asnjëherë nuk është vonë për të bërë gjën e duhur. Filloj edhe ti nga vetja, filloj sot. Manastirliu kujtoi se për përballimin e epidemisë, puna nuk është ndalur për asnjë moment prej më shumë se 140 ditësh. Puna jonë nuk po ndalet. Në asnjë moment jemi në shërbimin tuaj me të gjithë kapacitetet e sistemit tonë shëndetësor. Një punë e madhe po bëhet në terren, nga epidemiologët për testimin dhe gjurmimin e personave dyshuar me COVID-19 me qëllim ndërprerjen e zinxhirit infeksionit. Stafi urgjencës kombëtare është 24 orë të ditës I dedikuar për të pritur thirrjet dhe për të çuar misionet e shpëtimit nëpërmjet numrit 127 dhe është në terren për të adresuar çdo urgjencë në kohë dhe me cilësi. Një betejë gjatë ka filluar prej më shumë se 140 ditësh në spitalet infektiv dhe në spitalin Shefqet Ndroqi dhe puna e ekipeve heroike të mjekëve dhe infermierëve tanë po shpëton me qindra jetë njerëzish. Mjekët e familjes gjithashtu janë duke ndjekur shëndetin e mbi 1000 qytetarëve të prekur nga COVID-19. Manastirliu ka siguruar se është gati plani për përballimin e situatës vjeshtimër, që nga krijimi I skuadrave të lëvizshme në qendrën e urgjencës kombëtare dhe deri tek trajtimi mjekësor I pacientëve me COVID-19.